Selam za vam Stevi, ujma vam za sajna rektime në video tjetër. Vish pasem janë njës videos më sanë me bo subscribe qanë edhe një për në bo pjesë më sanë më le. Follow në saran, ham za bityqi 5, ham za ndërlan maps TV. Uvejt bityqi 2000, uvejt za ndërlan bityqi. Kush ka Facebook në të ban faqën like, ham za ndërlan maps në don TV. Se shkam dyl ka që qëkjo nuk e kuptoj heq. Ama jena rektime update-in e rrit Free Fire-it, i cili në ka orë një lojtar. E aj lojtar. Se dhja me po këtu. Nashta e kini lujta e vetë lojnë, po e qësën thumbnail. Litarin s'pëtu me përmejnë, deri sa që a gjithë fotografi, e një weapon. Një weapon, arme e rejo që kjo më pësamëli. Kjetër, lejtari. Ama adjo se kanë qitë në shiqë atë lejtarë ndo këtë. Se është skin, nuk ka po skin e lejtarë. Okej, ta mu në klejm, dy karta. Me në klejm shkot shkjo. Okej, këshyri ma vonë, se se mërvesh. E vejti u vejzin, që? Lojtori o ma pësëm ëllë, Cristiano Ronaldo CR7. Cristiano Ronaldo, jene të po dhe vetë, Free Fire and Cristiano Ronaldo. Official Amdokmen. Do me thonë, këj lojtori në ka orë në Free Fire. Edhe e kam bu skin. E kam bu skin këtë lejtar. Kështu që na t'i provonja se shka po na bjen spin me këta dy karta që i morën fri. Edhe okej, s'mu dasht hec që i spin. Okej, këshira qera se mu s'kab nëjsem fri me t'bo, ama jo. Edhe kjo, edhe kjo s'mu dasht qatë shumë. Tu që e pota dhe vetë, aj lojtar është Cristiano Ronaldo që kejtë në gjeni. Kështu na jena të lujtë vish një klas squad. Spojnë në rangë e vish klas squad për qefi me provu sezon, shkallëm të thombe. Me provu update-in e ri Free Fire. Edhe shpresoj që ka ble kur kush Cristiano Ronaldo, në me na mytë njere me atë. Ama mdoko që se kanë zera lo. Skinin e kanë kompletu kejtë, ama nuk e kanë zera që. Jene të botë që kanë bërë Ronaldo në fotografi, me skin. Kështu që kja njës në lojës, edhe Cristiano Ronaldo është në Free Fire. Okej, arme e rejtë s'mu qelsh, po shnosh. Edhe se di shkotë më dojtë që kjo sejnje e bardë. E potë në samëli, pata shumë lakë. Kjo sejnje e bardë nuk i ti, opë. Nuk e di se shkam dur. Ajde po, o! U hek gjysa anijes edhe më nukën. Nëjse që jam e nga të internetit, par qatë nashti po kam shumë lak, ama shpresoj mësme po, 184 dhe të më shku, më mëjtë 187, 54 dhe të më kanë. Për me shku më mirë po, ta shumë. Oke, masëm, ale. Ardhëm, njëra të shku nalt. Sama nga të wifit, e shpresoj wifia me kom sama mirë. Fale për të zhurma që njët dera, ose njët në njëri të folë, si përshama motra porzit, se di njët të kështu një këtu. Kështu që banja like. O, dhe like-in që që kam bo, nice! Shumë nga më qenë. Okej, ke platinum, kaka. Ka gja një farë plajeri, edhe skini, ka gja një farë skini paska. Ama e metër. Një në t'i bu posh, ajo. O, po, ja, e metër, e metër. 4 vë një. Nuk ka ferë, nuk ka ferë. Po, bajra. Okej, në ka qenë që kjo arma e rejtë, gjujnë të nëjtë. U, gjujnë ka rafalë, unë pëlqej ka, ama të shote njeri që shgjumë. Këtë që pas kanë ndryshu. U, që shhej këtë?
Ok, on se demande. Eh, hey, comment? Mendi. Nuk se më apën kaleharin, fillim më ka pëlqy shumë, ama qëtaj s'pën pëlqen heq. Nështë ta shumë të shikajim në kjo? Vektor, okej. Arma e rej quhet vektor. Okej, Viktori. Provova hitë me gjithë njëri për arsye se di se shka u bo. Okej, s'po mona kur gjo, po mona veç për mbrojtje. Kire edhe injekcijen, ose injekcionin, e pas ka ndryshu skinin. Veç për ta që këtë manal. Okej. Lak, am lak. O, një që njështë një headshot të i për lojë, kivish një plumë jepja. Qajo. Ja këmë lëhon të i për lojë, vish një plumë ka po të mjallon. Okej, kalli rezultati, 2-1. Apes, shkonja me këtë armën tjetër, së dhja është armën e rejtë, shkjo. Okej, vish të forësit që to. Që që ka emri Woodpecker. Se dia është orë me rejtë kjo. O, qëfar në ndryshimi pas ka në bo. Shire, se di shkallë këto i ka patë për me shdripa jo. A më nej, se për marrë këtë për me gjujtë Rafal. E ku më ljollë qatë. Si me rrymë apëse më li më kanë që jarë më ndukët. Qa i ka që kënë. Të në shtëna, okej, arë e lovë se... Shkum. Kjiii, asë njerë se ne komë rogë sa kanë ka plumat. Qajo, e të pështom, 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 pështom. U me të bitë, qajo. Qaj, bo në finë se me injekci këtu pështu. Bo jaroni e me injekci se të finë shi rotëmi. Okej, të provoj me këtë. Orë, më që kam qef me lu. Edhe ke shumë orë me mirë më pëlqejti. Më pëlqejti edhe e orëma, ama... Me këtë une kam qef me lu, kështu që deri sa të adaptona. Uaj. Si me rrim do këtë po. O! Menova që së më ka o bekshi ku të këka. Okej, pa asë një kill së këtë loj. Një dead edhe 3 asista. Dhe më thonë, 2 her jam myt edhe 3 asista ja këmë bo skuadrës të jeme. Ta shumë i... Qëki këka bronzë, ama ta shumë qëki këka kogja një farë proje. Kjo pësë edhe vinë në pare ka, po. E pas ka vinë në pare me nën killsa. Su dash bashkater më mush! Me më nëjnë i kësi një bashkater, më shefu njëherë, po gjigji. Aj ta shumë kishka ka me bo, a bot ajo. Bot, bot! Unë e posë, i gjenë të pa dhe telefonit i shka më ka qëtë ka. Ama deri sa të adaptohu dhe telefoni më update-in e ri, shkon qështu.
Nuk mos janë të gjujt. Qajo, hilo. Hil, hil, mushu, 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 qashtu. Qako? Qajo, ja daj të kryt. Qajo, ndohë se po që këtu mush. Okej. Gji, gji. Boja, boja i parë në updatein e ri. Pa, sa fort e mos kam bëtë qëto. Ja që e shumë pëlqejti? A në hjep nëjse më fria jo? Smanë me janë që në hjep dëshka fri, po shnosh. Okej, okay, po thënë le, e po të dhe futbalerin e njohur, Cristiano Ronaldo, në loj, kështu që edhe njerë që u kalëzoj, Cristiano Ronaldo është që ky, kështu që ma mërë menë që ka pëllqy që kjo video, më sarën me bo, vëq pa shka pas në këtu, si sa herë që i ka një loj me lujt, që më sarën me bo like, share, subscribe, edhe shumë në komend, a do një me lujt klasik, ose në shtjen tjetër me... Updatein e ri, klasik ose nëjë mod tjetër, qofse e qesin, normal. Shtu që ma mërë me që ka pëlqyë që kjo video, mësë harën me bo like, share, subscribe, edhe shimin e video në tjetër, peace out.